janë të Edi Ramës dhe të Erion Veliet, janë të taksave. Në momentin që i ke marrje dëm shpërblyer, për ideal partisë mos e bllokojmë rrugën. Mos e bllokojmë rrugën. Ja ku jemi sot, Astiri lëviz më shumë dhe është rritur vlera pronës. Po vija po ngjisja shkallën. Është rritur vlera pronës, vetëm sa ta mbaroj. Dakor, por nuk është më me 22 milion euro kilometra, po e keni dërguar prapë të kosto. Se fillimisht thatë, dakor, uzum në afere korruptive, tani nuk po vjedhë më. Ashoreja, kush e kishte? Kush se di kush e ka? Ata që e kishin. Thjesht di të them. Fakti që banorët e atyre shtëpive protestojnë për shtëpitë e tyre, nuk është bën aferën korruptive në cilin nuk kap Ministria e Transportit. Prandaj mos thoni pse u protestua minimalisht. U kursyen nëse se kanë dërguar prapë në atë kohë, u kursyen miliona euro. Si hy farma se pjesë ka një hetim të shkojë në kokër të burgut kush ka bërë gabime. 22 milionë euro. Ajo që jam duke thënë është pasi ke marrë dëm shpërblimin, kur ti vjen me flamur partie, do kishim ardhur dhe 3 vjet më përpara më shpejt ke syri. Fakti që sot pas çmimet poshtë, po vija ishte prisha shënësore me qira fjalë, ai që e ka duhet ta rregulloj. Do të themi gjendje. Por ajo që jam duke thënë është po ngjizja shkallë dhe fakti që ishin vënë tabelat shitet jepet me qira, që më përpara as nuk diskutoj se kjo konsideroj një kthim. Dakor. Pra, ajo jep zhvillim. Kush bën gabim teksa bëhet puna? Fakti që